Ti e di e ke këtë, të vret mas shpine. E dinë të gjithë. Droga është përgjegjës Edi Rama. E ka inkurajuar. Këto kanë ndodhur jo, sepse është ky kryeministër. Sepse është Ilir Beqaj ministër i Shëndetësisë. Edhe shëndetësia rri me 46%. Sepse ishte Saimir Tahiri ministër i Brendshëm. Edhe ky e hoqi. Sepse ka pas shumë banditë këtu, apo jo? E këta nuk i kam sjellë unë. A më keni parë mua? A ka një shqiptar që thotë që kam ndenjur me një bandit? Po, ka shumë shqiptarë që më akuzojnë se kam qenë shoku i Edi Ramës. Është e vërtetë. Po a ka njeri që thotë që kam ndenjur me një bandit? A ka njeri që thotë që kam ndenjur me Elvis Roshin dhe kam bërë deputet apo kryetar bashkie? A ka njeri që thotë që kam qenë shoku Koço Kokëdhimës unë? A ka njeri që thotë që 25 vjet, 17 vjet Edi Rama kryetar bashkie, ministër, kryeministër? Si është bërë këtu ta pyes Gramozin? Si është bërë? Duke na qarë gjithë dhe ne ke shtëpia. Po, nuk e dini ju shumica që keni ardhur. Po ne që për fat keq kemi qenë e dim. Duke qarë, unë nuk jam njeri banal. Unë flas për politika, nuk flas për gjëra personale. E sigurisht s'kam për t'i thënë. Shumë që di, edhe shumë që më kanë thënë që di. Unë nuk tregoj me kë pi verë, sepse nuk e derdh gotën e verës. Unë nuk vim në parlament për të folur për gjëra personale. Unë vij për gjëra që shqetësojnë Shqipërinë e komunitetin ndërkombëtar. Kush janë këto? Droga. Është përgjegjës Edi Rama. E ka inkurajuar. Kush janë këto? Papunësia. Është përgjegjës Edi Rama, e ka inkurajuar. Nuk e kam qeverisë Shqipërinë asnjë ditë. Asnjë ditë nuk e kam qeverisë Shqipërinë. Kush është përgjegjës për kontrabandë në Shqipëri? Kush është përgjegjës që 350 milion euro nuk i merren të pasurve në Shqipëri, po i falen në formë taksash? Këta janë miqtë e mi apo miqtë e Edi Ramës? Kush është përgjegjës që janë tradhtuar kaq shumë shqiptar, 400.000 shqiptar të varfër, për cilën nuk i vjen, nuk thot asnjë fjali këtu? Jam unë apo është Edi Rama? Ky është banalizimi i këtij parlamenti.